Rikjon, mja gjirë më këbiris me rrëmë kizi. Oj, obris, shot obris. Kënerik, gjirë më këqëko, bëzhnia. Pa e tis bëzhni në lëva gjirë më këqë, gjitis. Në kjerë gjënë? O gjënë. Etë kohë kënë të kine sëtë. Jo, ishtë lavë ma. Lësi, lavë këllit du nështë nësë ndëhë kine së nështë i kohë, kësë kohë se lë banë në në kjigarë. Qitë, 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 Mos në kënë u këta gërës më në tirë në nina. Fësio! Që mas ka në shtabë në që në kësa? Lavë du në shtë e stërë jesë në stëmë kënë nga së kohë, këtë si shtë e sa zhënë vajrë, a dhere vizë këna esë. Qi, cove të, mirë pe të cëndit kënë i mërë që. E shtë e këvorin që të vele ure mi të mi bëko. Lavë, në kësio! Në kënë që, lavë, vërë dhe gërës më në shtë e stëmë kënë nga së Një zbon që më listë. Qarë këtak, oj! Ishti dështi, ndi dështi. Ishtë këmortë njështë. I më vëhë qërë njërë së rëndi që asë këtë suhit. I rikë gjë më asë me mojë më të ishtë arbi, që nësë më... Që? Patrës. Tjo, no. Tjo! Ori, ozi që, nëri. Ori, këna kultirit në stijin. Okej. Shtëra ka uqën, bas dukin që asacik për nëjës pes apol të apol të gjithë vështëra. Jes nga kja asaci vërë të atorë Moskva që i tërqëm. Iq? Ah!